Edhe pse kanë kaluar 20 vite nga komunizmi, vepra e Kasem Trebeshinës, simbol I disidencës shqiptare, nuk është botuar apo nuk është bërë e ditur, ashtu siç e meriton një figurë e tillë letrare. Pasi një pjesë e madhe e veprave të tij mbeten akoma në dorëshkrim. Trebeshina u bë më I njohur për lexuesin shqiptar pas viteve 90, pasi ai u burgos nga regjimi komunist, ku ai e kundërshtonte atë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Në 85 vjetorin e lindjes, shkrimtari Behar Gjoka e cilëson Trebeshinën si një iceberg. Është simboli disidencës shqiptare në kuptimin politik dhe letrar. Ajo që mua më intereson është pjesa e letërsisë. Në pjesën e letërsisë unë do të thoja që Trebeshina është një do të thosha një nga shkrimtarët krejt të veçantë. Spari sepse është marrë me të gjitha gjinitë letrare. Pra ka shkruar prozë, poezi, dramaturgji. Trebeshina me prozën, me dramatikën, me poezinë e tij promovon në letrat shqipe surrealizmin. Pra vjen si një përmbysje e letërsisë zyrtare, tashmë e faktuar me substancë, me materie letrare. Kasem Trebeshina ka marrë pjesë edhe në luftën nacional çlirimtare. Disa nga veprat më përfaqësuese të tij janë Historia e atyre që janë, Lirika dhe Satir, Legjenda e asaj që iku, Stina e Stinove, Cezari, Niset për luftë e të tjerë.